Dhe ja ku jemi rikthyer në pjesën e dytë të emisionit, do të flasim për atë lloj mode që ka të bëjë me sjelljet bon ton. Dhe kam kënaqësinë në fakt të kem të ftuar në studio, ajo është e ftuar e Santana Çomorës, një eksperte, me të cilën kemi ndarë herë pas here studio televizive se nuk e di pse kur vjen puna për këto sjelljet, apo për familjen mbretërore apo për gjëra të cilat kanë të bëjnë me një lloj etike. Ne na herë pas here na qëllojnë që të jemi bashkë dhe me Olesia Leçon, e cila është eksperte në sjelljet bon ton, dhe të themi është specializuar, ka studiuar dhe ka vërtet të gjithë një orin që duhet për të shpjeguar sa më mirë të që kemi qënë edhe në studio të tjera në pas ditesh. Dhe ja ku erdhi tani në studio në timën, dhe ja ku do të flasim sërish për gjërat e cilat lidhen me mënyrën që kanë lidhje me mënyrën e të sjelljes të jetuarit bukur. Duket fakt sikur neve i dim të gjëra. Dim dhe si të qëndrojmë tavolinë, dim dhe si të shtrojmë një tavolinë, apo si të komunikojmë me një person i cili sapo njihet me ne. Por janë disa rregulla përsëri që duhen rikujtuar sepse me pandeminë mendoj që disa gjëra kanë ndryshuar, që nga momenti i përshëndetjes që ndryshoi. Nuk takoheshin dot me njëri, nuk jepeshin dot duar, domethënë disa format tona filluan të ndryshonin. Neve në fakt kemi paraditur më shumë, nuk janë se janë inserte, më ndrysa tipe të vogla, truke që ne mund të sillemi sa më mirë dhe në tavolinë. I shikojmë dhe ndoshta të komentojmë gjatë kohës që neve flasim. Kënaqësi një herë, mund të them që është kënaqësi. Faleminderit. Ju folët, po nuk më lë të mundsin që të jem edhe unë të shpreh kënaqësinë që jam këtu me Fjodorën, po dhe juve. Shumë qef që ka shumë njerëz rreth rrotull në një tryezë ku mund të ndajmë ide. Patjetër i shohim. Ose në fakt për bon tonin është folur shumë në përgjithësi. Po dhe ngatrohet një çik tërë, domethënë duket sikur ka të bëjë me veshjen. Duket sikur me të brezin e ri të njerëzve të pasur që po jetojnë dhe po ngrihet në Shqipëri, duhet vi bashkë me të edhe sjellja elegante e tyre. Më pëlqen shumë Fjodora që e the dhe mund ta ngacmojmë pak këtë pjesë që jo gjithmonë. Qëndrojmë dhe të flasim. Në fakt, ka shumë, në tavolin të kësa i shikonin, janë shumë gjëra që në cenojnë, për shumë të punë e telefonit. Telefonit që ishte në fund, në fakt, mos qëndronë tavolin nëse je duke nëse je duke folur, nëse duke takuar dikë dhe ke telefonin dhe merresh me telefon. Duhet ta mbajmë në çantë apo? Apo ta them brapë? Gjithë jemi fajtor të kjo pjesë. Edhe jo, e rëndësishme është që gjithë e dinë që është gabim, po unë mendoj më shumë se sa gabim edhe jo higjiene dhe që nuk duhet të qëndroj, është një mungesë respekti. Dhe kur flasim për këtë që po flisnim kjo sjellja e mirë, diku janë ca rregulla që ndonjëherë le të thyen se nuk mbajt pirunit drejt apo jo. Aja gjithçka që është kjo sjellja mirë po themi apo bon toni, është pikërisht respekti. Pra, të respektosh tjetrin, ta bëj të ndjehet mirë, pra, cilin do person të takosh, atë edhe më të rëndësishmin, apo ti të mos ndjehesh inferior, apo edhe në qoftë se je në një pozicion më të lartë, të bësh të ndjehet mirë personin që ke përballë. Të mendosh për tjetrin një lloj siç do të mendoje për veten. Kam përshtypjen nga kjo vjen aja e gjithçkaje që është ai bon toni që është bërë ky termi kaq i përdorur tani që është shija e mirë, po themi për të jetuar mirë. Meqense përmendëm pikërisht të dëgjosh tjetrin. Kur është momenti që mund të ndërhyjmë, të ndërpresim, se ne shqiptarët e kemi zakon që si Ballkanas. Flasim shumë në të njëjtën kohë. Po kur është ai momenti që je në një dark dhe sinqerisht duhet të themi të prefshat ligat, themi laf. Jo, patjetër, se varet nga darka Santana, se kur na përfshin për shumë një bisedë dhe jemi mes miq, ti nuk e kupton dhe ti flet dhe varet ç'po thua. Tani ndryshimi është të dim të cilemi në një dark që është puna, në një dark formale, apo me personin që duhet të mbyllim një biznes apo një gjë. Ktu ndryshon pra biseda, nëse duhet ta ndërpresim dhe cila është fraza që është më klasike, pra të themi të lutem, apo më fal në momentin që do të bëjmë një ndërhyrje. Në momentin që jemi na ka përfshirë kështu mes gjithë biseda, të gjithë flasin dhe thon diçka patjetër. Megjithatë, ka disa momente kur vërtet personi që ke përballë, duke marrë parasysh, duke i lënë këto ngjarje familjare, sepse sigurisht në familje mund të mos keq kuptohesh, po flasim për personin që ke përballë, ti je në një takim biznese ose të themi, je në një takim ku personi që ti ke përballë nuk të njeh, si do të ishte mënyra më e duhur impakti i parë për të patur një qasje sa më të mirë në një tavolinë apo në një takim. Gjithmonë sepse tryezat janë ndonjëherë vendet që bën edhe takimet më të rëndësishme. Patjetër,
ka rëndësi gjuha e trupit. Këtu flasim për gjuhën e trupit dhe unë mendoj, dhe lidhur dhe me atë që po thonin pak më parë, në këtë botën e njerëzve dhe të pasur apo me para, ne mund të gjendemi shumë lehtë mirë të veshur hishëm, na ka veshur dikush tjetër, por unë mendoj aja apo ai provimi që ty të hedh poshtë është një tryezë. Nga mënyra si qëndron, nga mënyra si do përtypesh apo si do pozicionohesh, dhe kam përshtypjen në momentin që nuk i di mirë ato rregulla, mendja dhe truri jot nuk po punon për atë që do të arrish në biznes, sepse ti je i sikletosur dhe nuk di të qëndrosh, nuk di të përdorësh servisin e duhur. Apo unë që të kam përballë, aty vendos nëse je një person vërtet i mirë edukuar apo jo. Pra thot shumë mënyra e të ngrënit të qëndruar nga ana jonë të profesionale, tek çdo njeri që takon. Pra tani ta kam në dukje, pra ky pozicion i jam. Kjo është një nga gjërat që nuk e bën në dukje. Ky pozicion im për të më kështu, kam përshtypjen që nuk është dhe aq. Jo, shumë në rregull. Juve, ne nuk po darkojmë këtu që të vendosim brylat. Ne jemi mbështetur. Sepse po shikoja, funksionon vetëm kur është darkë apo jo? Jo, kjo është zakonisht në tryezë, po. Dhe nëse do të futemi, se unë aq shumë e preferoj dhe tashmë është bërë profesioni im, sa që në çdo vend të botës ke sjellje të ndryshme. Pra nëse ne në pjesën Europa dhe Ballkani, po themi, kemi jo brylat në tryezë, apo duart janë të dukshme, në vendet anglosaksone duart janë duhet janë poshtë. Në momentin që ne kemi në familjen mbretërore është kështu, po të bësh rë. Jo, edhe në darkë apo në tryezë, duart nuk duhet jenë të ekspozuara. Ndaj çdo vend mirë është të dish sepse ka këto mënyra të veta dhe rregullat e veta nëse do flasim formalisht. Halli më i madh që kam në fakt, në përgjithësi kur takoj një njerëz i cilin dua, domethënë të kem një qasje sa më të thjeshtë, është ta thras me ti apo me ju. Kur përdoret? Po kjo është shumë e rëndësishme, varet momentin që jemi në një takim zyrtar, patjetër që do të jemi me ju. Në momentin që ne jemi një femër, pra, ne jemi gjinia femërore dhe kemi përpara një mashkull, vendosim ne, nëse mashkulli mund të na thras me ti. Do të thonë vendos. Duhet të pyes përpara, mund të thras me ti? Patjetër, patjetër. Dhe gjithmonë për po. Okay. Për pranuar, pranuar nuk mund, është një konfidencë shumë e madhe që. Mund të bëj një pyetje? Po patjetër mund ta bëni. Në Shqipëri si është situata? Njerëzit e kanë këto etika përgjithsisht? Për fat mirë e kanë, ka vende që e kanë, por duhet pranojmë dhe një gjë që ka shumë gjëra që nuk shkojnë, por nuk shkojnë vetëm tek ne, nuk shkojnë gati në gjithë periudhën, tani njerëzit janë bërë më agresiv. Plus ne jemi vendi i fundit që duhet ankohemi, të paktën kam përshtypjen brezi jon, që kemi kapur atë mesatare me gjithë trazirat, ne kemi dëmë të mëdhaja them emocionale në sjellje, kështu që patjetër kemi kohë tani të mësojmë brezin që vjen, që të jenë më të edukuar edhe të dinë të sillen. Po si mund themi neve jo në një ambient që ndoshta është i tendosur, por në mënyrë elegante që mos prishim dhe harmoninë. Duke thënë faleminderit për para. Faleminderit. Do të ishte faleminderit, një krajsi e madhe, por jo, nuk mund. I pranoj këto lule, por për t'i thënë që mos e bëmë, por ndoshta një herë tjetër jo. Kaq. Faleminderit për jo. Por jo. Faleminderit për mendimin, faleminderit që u mundove për mua, faleminderit që ke menduar diçka për mua, apo faleminderit që po më propozon këtë gjë, por unë me shumë dëshirë nuk jam dakord. Po në pjesën e pjatave do të sqarojmë pak tani se në Shqipëri. Cilën gjuhën e komunikimit? Atëherë kemi e para kryqin. Kemi pirunin dhe thikën kryq. Do të thënë pecetën që zëta vendosur. Në momentin që ne e vendosim kryq, do thotë që ne jemi duke i bërë një shenjë kamarierit, shefit sallës, që po presim, jo, po presim pjatën e dytë. Pra hajde me. Në momentin që kryqëzoj në këtë formë, nuk na ka pëlqyer. A ka kamarierë që janë të trajnuar për këtë? Nuk e di, edhe ka në restorante të mira. Më ka ndodhur që të mos e kuptojnë. A të ka pyetur përsëri ata ta marr pjatën ti kemë. Pjatën ndërkohë që pjata nuk po të marr në servis. Ose më ka hequr pa më pyetur. Ndoshta gabimi im ka qenë vendosja e këtyre pirujve. Siç nuk bëre. Thua të ketë qenë ajo. Tani që po mendohet ishte vënë kështu. I ka thënë edhe s'm ka pëlqyer asik. Po. Edhe mërzitur shefi. Ti për shumë me vajzat, sa e kujdeshme je që ti mësosh për shumë në botë, në disa vënde, së të mos në këto vëndet e lindjes, tuk e qënë s'ka në qënë dhe vëndet varfra, i bërin shkolla apo stafat në mënyrë që të rynin në këto rrethet e larta të shoqërisë të instruktuara mirë me mënyrën se si duhet hani, se si duhet qëndroni, se si duhet... Më kujtohet filmin me Julia Roberts. Përpiqesh që të mësosh këtë pjesën? Përpiqem të mësoj rregullat e higjienës fillimisht dhe pastaj pjesën e vendosjes së pirunit apo thikës. Ne jemi ende në fazën që e gjemojmë të vogël me pirun. Kujdes me pecetën, thuaj gjithmonë të lutem, faleminderit.
fal, kërkoleje për diçka pa vendosur dorën para, pasi mbaron ushqimin duhet lashduar, domethënë kjo pjesa e higjienës më ka përfshir më tepër. Më ka përfshir më tepër. Ama po thoja që ne shqiptarët nuk e di pse, në përgjithësi edhe mikeshat e mia që janë prind tashmë, edhe kur rriten nuk e di pse kanë dëshirën e madhe që t'i ushqejmë ne prindrit. Kështu që ne nuk e kemi lënë akoma pirunin e të voglës, të paktën që e ushqejmë dorimin e thikës së pirunit. Thikën nuk ju a kam, nuk ju a kam lejuar ende, me thënë të drejtën. Kur janë të vogla. Mirë, ka një metodë. E madhja përpiqet, por është 7 vjeç, e madhja përpiqet që ti pres, po unë kam zgjedhur që t'ja bëj gati. Me që jemi te fëmijët tani dhe po them një nga gjërat më elementare se si mund të mësohet edhe të qëndrohet në tryezë, sepse kjo na përket gjithë pak kur kemi fëmijë dhe i mësojmë. Duhet dim vendin në tryezë. Vendi zakonisht është 55 cm dhe nuk kanë për shumë nuk hajë me duart e zjeruara si makinë që ka hapur dyert. Edhe forma më interesante të mësuarit është me dy gazeta në sqetull. Oh? Po. Shumë interesante. Është shumë interesante dhe shumë praktike që mund ta praktikojnë në shtëpi. Pra dy gazeta që ti kupton që pozicioni jote është zim në lëvizje për lukun. Por a gazeta do të thotë që ti nuk e ke mbajtur mirë ose pirunin ose dikën. Po cilat janë ato gjëse që na bën të tërheqës në fakt? Po mua do më të rishte për shembull një nëse do takoja një zonjë elegante të kuruar, me një parfum jo shumë të fortë, me marka jo shumë të dukshme në pamje, pra me logo të lexuara, sepse themi jetojmë në këtë botë që nuk e di pse duam të pranohemi në shoqëri me një gjë që lexon, dhe kjo vjen nga pasiguria, kuptohet që kemi për sjelljen për veten tonë. Mua do të përshtypej një zonjë të tillë që ditë qëndroj, ditë që ndrojë drejt dhe ditë jetë imponuese. Ashtu si tek një mashkull, më shumë po t'ishte gjentilë. Lasim, kemi ka shumë nevojë për këto djemë të galantë që duke që kanë humbur, por ka ende, ndaj galanteria blendë. Ka ende nga ta që të hapin derën e makinës. Vetëm blendi femziu ka ngelur galantë në këtë. Nuk ka ende, Santana. Ka ende, por vetëm ka një gjë ai gesti i makinës, se po e bërë njëherë do duhet ta bërë gjithmonë. Nuk e bërë njëherë, dhe pastaj e lë. Vetëm për një herë. Po gjesti makinës ka dhe një kundër gjes nga femra që duhet hapi derën nga krau tjetër, nga brenda. Që femra nuk e bëjnë. Apo jo? Jo, jo. Hapi derën? Presupozohet që ajo duhet hapi derën ty pastaj nga brenda. Jo, pse? Pse? Apo shikon që edhe ju e dini gjysmën? Jo, jo. Jo, ne dimë të plotë, unë do të jesh sigurt se ekspert jam. Nuk e di një gjë. Jo, jo, jo. Por nuk e di. Jo, jo. Ne e tregojmë. Po tash ta tregojmë. Do të bëjmë një gjë më herë parë që dëgjoj. Edhe unë herë parë që dëgjoj. Zonja gjithmonë ulet. Them tash kur ti vjen shoferi, shoferi po. Po kur ti je me personin e zemrës, presupozohet se edhe femra nga brenda duhet bëjë një tjetër veprim për ty duhet të duket. Do të thënë femra nga brenda të tërhiqet dhe të zvaritet ndërkohë që është me xhaketën e saj. Nuk jam fare dakord. Po ti je eksperti. Po pra brenda, ndaj thash nuk e di kur nga vjen kjo gjetje, por nuk është. Por nuk ekziston. Nuk është. Mos bësh shofë. Të kam dëgjuar. Po mirë, atë mund të jetë një gjetje personale. Gjithkusht mund të thyer Me qëse përmëndëm veshjet dhe të pjesa e stilit bon ton, që do thot të kesh një stil bon ton në veshje? Një stil bon ton, një stil ka përshtypjen e shumë i zbuluar, i hishëm, por mbi gjitha e patepruar. Unë them dhe njëherë e patepruar si në mirë, edhe në keq, edhe shumë mirë, ndo njëherë të të meron. Do më dhe duhet t'jesh e hishme, shumë më pak aksesor, se sa duhet, pra bijuteri, unë gjithmonë bëj një gjë, i vë dhe kur para derës heq, pa tjetër një gjë nga to që kam vëmë, këshu e shumë në regull. Kam përshtypjen kjo është dhe të mos e teproj me markat, është shumë e rëndësishme. Markat e dukshme, me logo. Markat e dukshme, pra kemi nevojë për logon që të pranojmë, ashtu si të mos themi dhe midis mikeshash që kjo është shumë e rëndësishme. Është shumë e bukur, pra kështu ta vlerësoja, shumë e bukur kjo xhaketa dhe në këtë rast Santana do më thoshte po sepse është e filan marke. Kjo do të ishte një gjë totalisht e gabuar. Ndonjëherë mund të vishesh shumë shik dhe shumë glamur, por me një buxhet ekonomik. Patjetër, mund t'ia dalësh shumë mirë, rëndësi ka të shohësh materialin. Doja të di edhe një gjë tjetër, si materiali është shumë rëndësishëm. Sa i të gënjen?
në momentin që... Pa tjetër, nuk mund të themi gjëra që absolutisht duken shumë larë që nuk bëjnë, ashtu si që nuk mund të marim një gjë që nuk përshtatet me fizikun tonë, sepse mund të jemi të veshur edhe shumë thjesht dhe përshtatet me fizikun, ndërkohë mund të kemi edhe diçka që ka një vlerë shumë të madhe dhe nuk përshtatet. Të gjejmë atë vijën e mesme dhe pikën çfarë kemi më të mirën dhe atë që nuk duhet të tregojmë tonën, është mendoj unë suksesi më i madh që një zonjë mund të arrijë. Alesia, duhet edhe një di edhe një gjë tjetër, a drejtohen gratë shqiptare të ty? Marrin këshilla, marrin disa truqe të vogla, së mënyrë se si të shëndrojnë. Ishte ajo pyetja që të bëre pak më para se hyrje, pra këtu. Ose zëngjini rita. Po jo, se nuk duam në më të nasi mënyrë që të themi një stereotip. Ideja është që shumë familje shqiptare, për të pak të në 20 vitet e fundit, kanë rritur kënë një mëqeni shumë herë më të lartë. Dhe sigurisht kjo i ka përballur me botën, përfshirë dhe Anglinë, Londrën, ku e qënë ti. Ku herë pas herë, njerëz cilët na vinë, thonë, po vinë, kanë shumë para, por mënyrën e sjellje, se kanë shumë herë, më thënë, shumë të pa formatuar dhe të vrasht, e cila për shkak se ti ke para, dhe kjo nuk ndodhë vetë me shqiptarë, jo, nuk ndodhë vetë me shqiptarë. E varfra, që kanë qenë në diktaturë dhe që në pa pritur kanë hyrë tek, është një problem që bashkë me paratë po vjen edhe arroganca dhe jo bon toni? Është vërtet kjo dhe do të zgjeroj edhe pak, do të thënë është vërtet në vendet e varfra është më dukshme, por ke edhe vende fjodora që nuk e kanë stilin, po flasim Gjermania ose ke disa vende skandinave që ata të bëjnë ç'të duan, stilin nuk e kanë dot. Dhe patjetër që ekziston në Shqipëri ky varianti që është edhe kudo në botë, pasurit e rinj po i themi, të cilët mund vishën shumë bukur po i trathon diçka tjetër, sepse mund ta veshë një stilist, mund të veshin një personal shopper dhe pa tjetër është bukur i prezentuar, por e trathon gjërat e tjera. Unë them, kush e ka të lindur stilin e ka dhe luma i, sot mund edhe të mësojnë. Kështu që për fat mund të mësojnë. Njerëzit lëvizin shumë dhe përhi të saj bote, pra që lëviz ka i shumë, kam pozicione punë të rëndësishme dhe i duhet të mësojnë. Dhe ekzistojnë pra këto regullat e etiketës, po themi, që një nga këto erdhin në Shqipëri dhe libri imu nuk e mendova që do kishtë atë sukses, sa më thonë jam bërdyri botime dhe shqitur shumë. Unë jam deri tek mikeshat e afërta që mund t'i ndihmojnë nëse më pyesin për gjërat të vogla apo çfarë duhet, por nuk bëj kështu. Ende nuk kam bërë trajnime. Ndoshta do të jetë në një tarë më dëshirë. Doja të të pyesja për studio televizive në programe të ndryshme. Sa do të ty të ndodh që ti shohësh me syrin kritik dhe të bësh diferencën midis personazheve që janë të ftuar, të cilët në një moment tjetër të takimeve të tua që mund të kesh pasur, ke patur një tjetër mendim apo një tjetër ide. Pra, që nga qëndrimi, gjuha e trupit dhe gjithçka që ne folëm këtu, të ka ndodhur që ta dallosh se cili prej tyre është i vërtet apo jo? Apo është falsë? Ka këtë bon tonin edhe ka të gjitha këto që folëm këtu. Patjetër, megjithatë, Njonida, është diçka, ne duam apo nuk duam, ne kopjojmë. Dhe gjithë kjo moda, po themi, e të folurit ka shumë, edhe që tam në fillimet, ndërprerët, njerëzë, pra, ne flasim i disë. Ja, është një mod e kopjuar nga televizioni. është një postimi kopjuar, ky televizioni, ka gjërat e mira, por ka dhe këtë formën që shkon edhe pak mërte, edhe kopjojnë njëri tjetërin, kopjojt, pas taj bëjt pjesë e jetës për ditëshme. Po, dhe nuk dhe Unë të falenderoj shumë shikosi për bon tonin e mund të flasim pa fundi. Po pra, do kemi përsëri tema të tjera. Ka gjëra të cilat çdo njeri kam përshtypjen që duhet t'i mësoj vetë personalisht, t'i kthej në sjelljet, në rutinën e tij të përditshme dhe pastaj të kërkoj edhe të jetë më i pranueshëm etj. Megjithatë, do ta mbyllim me një pyetje të fundit që ka të bëjë me nëse do të kishim një buxhet të limituar. Cila do të ishte një veshje bon toni të cilën ti do të sugjeroje vajzave që duan të kenë një qasje sa më të mirë në një takim pune, në një takim formal, pra jo dashurie, si mund të paraqitemi ne pa dashur të bërtasim asgjë dhe të ngjajmë mirë me një buxhet të limituar, pra ekonomik. Do jepja edhe një zgjidhje që është shumë interesante, në fakt, ndërsa po flisa të po mendoja. Okej, perfekt. Po ja, për shembull, ai fustani nuk po themi zi, sepse të përzon deri diku në takimet e paradites të punës, po mund të ishte një fustan blu me një xhaket të thjeshtë dhe në momentin që ne jemi për një drink pastaj me një shoqe, i vëmë një aksesor të rëndësishëm atij fustani dhe ja formon nga paraditja në darg dhe jemi pra bluja Royal Choice. Është një blu erot, ne vetë do thoya. Ajo e ka një trajnim shumë e bukur. Është një gjë që të shpëton, nuk është as e zezë për të mbytur fare. Nuk është
Perfect. Faleminderit shumë. Faleminderit kënaqësi dhe shpresojmë të kemi përsëri në studio. Faleminderit Santana. Mirë, do të shkojmë në hapësirë publicitare, rikthehemi në pjesën e tretë të fundit ku do të kemi parashikimin e muajit horoskopit. Mos u largoni. Mm.